dhe Fidel Kreka. Fillojmë me amendamentin e zonjës Jorida Tabaku. “Në nenin 5, pika 1, germa “a” shprehja “një vit e gjysmë” zëvendësohet me “2 vjet”, ndërsa në germën “b” shprehja “një vit” zëvendësohet me “një vit e gjysmë”. Akt i shëmtuar është ky që bëni ju, zoti Shehaj! Jeni të përjashtuar nga seanca. Në bazë të nenit 75, pika 3, të Rregullores, autori i amendamentit ka të drejtë ta paraqesë atë për jo më shumë se 7 minuta. Zonja Tabaku nuk ndodhet në sallë. Hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi me elektronikë. Me elektronikë, ju lutem! Mbyllet votimi. Mbyllet votimi. 0 vota pro, 83 kundër. Amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e deputetëve Bujar Leskaj dhe Fidel Kreka. Në nenin 5, pika 1, bëhen këto ndryshime: Germa “a” nga “një vit e gjysmë për personat e dënuar”, zëvendësohet me “2 vjet e gjysmë” dhe germa “b”, shprehja “një vit për personat e dënuar burra”,